Ndërsa Europa përballet me krizën e emigrantëve dhe tragjeditë e tyre, Europol jep alarmin për shifrën e lartë të trafikantëve. Sipas Agjencisë Europiane për Luftën Kundër Krimit, pas trafikut qëndrojnë 30.000 persona. Konfirmimi vjen nga kreu i Europolit Robert Crepinko. Lufta ndaj trafikantëve të qenieve njerëzore mbetet prioritet absolut jo vetëm për Europolin, por për të gjithë shtetet e BE-s, deklaroi Crepinko për agjencinë AFP. A njoftoi se së shpejti Europol do të hapë një qendër në Pire në Greqi për të luftuar trafikun e klandestinëve nga Turqia. Ndërkaq, sipas Agjencisë së Kontrollit të Kufive të Bashkimit Evropian Frontex, fitimet e organizatave kriminale që rrjedhin nga trafiku i emigrantëve dhe i qenieve njerëzore që shfrytëzohen seksualisht ose për punë, ka kaluar përfitimet që sjell trafiku i armëve dhe drogës. A i konsiderohet biznesi më fitimprurës për momentin pasi trafikantët shfrytëzojnë dëshpërimin e njerëzve që i largojnë luftës dhe varfërisë nga vende si Siria, Afganistani apo Eritrea. Mediat sociale po përdoren gjithnjë më shumë prej tyre për të ofruar këtë biznes, për të negocuar për çmimet si dhe vendet e kohën e udhëtimit të emigrantëve.